Zonja dhe zotrimi mbrëma pas pak në revistën televizive do të ndiqni. Ministri i Brendshëm i bëri thirrje të gjithë efektivëve të policisë së shtetit të vetë deklarohen nëse kanë përdorur aplikacionet e botës së krimit. Taulant Balla tha se policia e shtetit do të pastrohet nga elementet kriminal dhe për këtë do të shërbejë dhe vettingu në polici. Sot u prezantua dhe kreu i agjencisë së mbikëqyrjes policore. Kryeministri Edi Rama komentoi sot zhvillimet politike ku tha se drejtësia duhet të reagojë për 21 janarin pas vendimit të gjykatës së të drejtave të njeriut në Strasburg që tha se çështja duhet të duhet përsëri. Kreu i qeverisë foli dhe për kërkesat e opozitës për komisione hetimore dhe incidentet në parlament dhe tha se nuk do të bashkëpunojë kur me një nëngrata nga SBA-ja. Të gjithë përfaqësuesit e partive të vogla kërkojnë që opozita të bashkohet për të përballur me mazhorancën. Agron Duka dhe Fatmir Mediu thanë se opozita duhet të krijojë një senat ku të diskutohet për problemet dhe të merren vendime. Por Basha sot deklaroi se Sali Berisha po bën lojën e Ramës dhe nuk ka për qëllim të mbrojë interesin e shqiptarëve. Organizata terroriste Hamas liron 13 pengje izraelit dhe 12 tajlandez, ndërkohë që pritet të lirohen dhe të burgosurit palestinez nga Izraeli. Sot pas disa javësh luftime nisi darmpushimi mes palëve që do të zgjas disa ditë, ndërkohë Izraeli paralajmëron se ky nuk është fundi i luftës. Ndërron jetë në moshën 73 vjeçare Zevdeta, aktor i mirënjohur dhe i dashur për publikun shqiptar. Ai vuante nga një sëmundje rënd prekosh, të shumta ishin mesazhet e ngushëllimit nga qytetarët dhe personazhet e njohura për aktorin. Këto dhe të tjera zhvillime vetëm pas sigjes, na ndiqni. Jemi tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Ministri i Brendshëm u thot se policia e shtetit do të pastrohet nga elementet e inkriminuar. Taulant Balla u shpreh se punonjësit e policisë duhet të tregojnë vetë nëse kanë qenë ose jo përdorues të aplikacioneve të përdorura nga bota e krimit. Punonjësit e policisë do të verifikohen nëse kanë përdorur aplikacionet koduara. Ministri i Brendshëm Taulant Balla i kërkoi uniformave blu të vetë deklarohen nëse kanë qenë përdorues të këtyre aplikacioneve. Komunikimet në aplikacionet e koduara që implikojnë oficerët policisë shtetit janë dëshmi e qartë e nevojës për një punë intensive dhe pa kompromis të agjencisë së mbikëqyrjes policore për luftuar krimin dhe palishmërinë brenda radhëve të policisë së shtetit. Kam kërkuar që verifikimi përdorimit të këtyre aplikacioneve nga punojësit e policisë të jetë pjesë e formularit të vetë deklarimit të kryer nga çdo punonjës. E që në rast deklarimit të rrem do të pasjellë përjashtimin e menjëhershëm dhe përfundimtar të tij nga radhët e policisë së shtetit. Balla e bëri këtë deklaratë në prezantimin e drejtorit të ri të agjencisë së mbikëqyrjes policore. Ai tha se është jetik vettingu në radhët e bluve dhe drejtuesve të tyre. Kush tërhiqet nga procesi i vettingut nuk ka më vend në asnjë karrige në policinë e shtetit. Balla tha se vetë pastrimi policisë së shtetit është mision parsor i mandatit të tij si ministër dhe se në këtë kontekst prioritet do të ketë që policia e shtetit të jetë e pastër dhe të godas palishmërinë. Kryeministri Edi Rama komentoi sot në një konferencë për shtyp zhvillimet politike. Ai tha se drejtësia duhet të reagojë për 21 janarin pas vendimit të gjykatës së të drejtave të njeriut në Strasburg, që tha se çështja duhet të tuar përsëri. Kreu i qeverisë foli dhe për kërkesat e opozitës për komisione hetimore si dhe incidentet në parlament. Kryeministri Edi Rama garantoi mbështetje pa kushte për SPAK-un dhe gjykatën e posaçme, duke deklaruar se SPAK-u ka shkaktuar polemika në Shqipëri, pasi ka trazuar ujrat të ndenjura në mbi 100 vite. Zoti Kryeministër, në këto vite, cili është vlerësimi juaj për SPAK-un dhe sipas jush e ushtron kjo strukturë funksionet e saj kushtetuese referuar frymës reformës në drejtësi që ju keni miratuar dhe në DNA-n tuaj, pas vendimit të gjykatës së Strasburgut, ka regjistruar SPAK-u procedim penal të ri për 21 janarin? SPAK-u ka ngjallur shumë polemika, sepse SPAK-u ka trazuar
një ujë të ndënjur prej 100 e kusur vitesh. SPAK-u është e para strukturë e pavarur në historinë e shtetit shqiptar, strukturë drejtësia. Unë personalisht mendoj që detyra ime është që unë, qeveria, shumica që unë udhëheq, të mbështes SPAK-un pa kushte. Edhe kur mund të kemi gjëra për të thënë, të mbyllim gojën. Kryeministri nuk e fsheu padurimin e tij që SPAK të mund të rihap sa më parë hetimet për 21 janarin. Nuk jam dieni që të ketë hapur në një çështje SPAK-u ose të ketë marrë përsipër çështjen e 21 janarit. Nuk e fsheh që e pres këtë gjë me shumë padurim. Në komunikimin me gazetarët, kryeministri tha se opozita nuk legjitimohet që të ngrejë komisione hetimore parlamentare të pabaza, ndërsa nuk e kërseu ironin se e takon kreu të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Të kërkosh që tjetri të rasin tim unë, se Çuçi Mbase, për nuk e njef aq mirë sa njof unë, të thot po, i bjet marrë një angazhim që mund të mos e mbaj, se tjetri mund mos shfaqet fare kur ti do ta bësh atë gjën me Lulzim Bashën. Kryeministri Edi Rama hodhi poshtë çdo akuzë të opozitës për përvetësimin e fondeve publike nga familjarët e tij, ndërsa tha se qeveria do të kaloj shumë shpejt për miratim në parlament amnistim penale. Pavarësisht thirrjeve të organeve të drejtësisë, si KLG-s ashtu dhe KLP-s, Sali Berisha thot se do të vijojë të denoncojë publikisht prokurorët e lidhur me krimin. Thirrjeve të vazhdueshme të KLP-s për të ndalur sulmin ndaj punonjësve të drejtësisë, ish kryeministri Sali Berisha i përgjigjet duke thënë se do të vijojë të denoncojë kapjen e kujdo prokurori ose gjyqtari nga krimi ose nga pushteti. Kush duhet të flasë? Dhe unë zgjedh veten time, atë dikush që duhet të denoncojë. Sfidon këdo që flet sipas tij për standarde të drejtësisë, të reagojë nëse Irina Gjoka është apo jo në konflikt interesi në procesin gjyqësor ndaj tij, pasi e ka shkarkuar në 96-ën për aferën e korrupsionit. Që fshihet prapa krimit të saj? Që thot se nuk jam maneku, po jam gjoka, që është karkua me firmën time për korrupsion nga detyra dhe që ka dhe probleme tjera. Berisha vlerëson iniciativat e aleatëve të ti për bashkimin e së djathës, duke theksuar se jashtë këti procesi duhet të jenë Basha dhe Ali Beaj. Nuk ka dalim Basha, Balla, Balla, Basha. Njëri të thëmë brava, tjetëri thëmë bego. Pa ata në fakt, në substancë janë një. Nuk mund të ndodhë kur që kjo parti të shkrijet me ballat edhe me bravat. Berisha nuk e përjashton bashkëpunimin e Bashës me shumicën për reformën zgjedhore, ndërsa garanton se opozita do të vijojë të qëndrojë në aksionin e saj në kuvend për të mbrojtur të drejtat kushtetuese të saj. Në këtë konferencë, ish kryeministri Berisha mbajti një minutë heshtje në nderim të aktorit Zef Deda. Aleatët e Partisë Demokratike kërkojnë që opozita të bashkohet dhe më pas të përballet me Edi Ramën. Fatmir Mediu dhe Agron Duka propozojnë që djatha të formojnë një senat ku të diskutohen të gjitha ndasitë dhe problemet. Në kushtet kur Partia Demokratike është përfshirë në debate dhe përçarje prej dy vitesh, aleatët tradicional të kësaj force politike apelojnë për bashkim. Ata theksojnë domosdoshmërinë e bashkimit të opozitës përtej Berishës dhe Bashës në emër të një federate ose senati ku të përfaqësojnë të gjitha kontributet e së djathtës. Opozita duhet të jetë bashkuar dhe vetëm e bashkuar mund të ndryshojë realitetin politik në Shqipëri. Kemi shpresë që duke shërbyer bashkimit, siç tha zoti Mediu, ti thrasin arsyes sepse opozita në këtë gjendje është përbërë e ka shumë vështirë të mundi këtë mega majorancë. Pas procesit të bashkimit, drejtuesit e këtyre partive opozitare theksojnë se opozita duhet nisë me njëherë dialogun me shumicën në pranit fakturin ndërkombëtar për përshpejtimin e reformave veçanërisht asaj zgjedhore. Respektimi kushtetues, reforma zgjedhore, garantimi zgjedhjeve të lira të ndershme, zbatimi i detyrimit ligjor dhe vendimi gjykatës kushtetuese për votimin e diasporës, avancim në procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha thot se konflikti në parlament i intereson Berishës dhe Ramës, pasi të dy nuk kanë interes të merren me hallat e njerëzve. Lulzim Basha distancohet nga aksioni parlamentar që po zhvillojnë prej javësh deputetë e opozitës. Sipas Bashës, kjo strategji ndërmerret për interesat personale të Sali Berishës, i cili për Bashën është në dakordësi me kryeministrin Rama. Vendi i Shqipërisë duhet mundsojë një opozitë vërtet,
dhe jo një teatr, si ai që kemi 4 javë që shohim. Seancat parlamentare janë asgjësuar nga pazari i Edi Ramës me Sali Berishën. Basha tha se Partia Demokratike do të vijojë të insistojë për miratimin e propozimeve të saj për reformën zgjedhore. Ai tha se PD përfaqësohet në komisionin e posaçëm parlamentar me Ali Bejajn në cilësinë e bashkëkryetarit, ndërkohë kërkesa e Gazmend Bardhit për zëvendësimin e Ali Bejajt me Bylyk Bashin konsiderohet nga Basha si strategji për interesat e tij personale. Asnjë interes personal dhe asnjë llogari personale nuk do ta zhvendos Partinë Demokratike nga rruga që ka nisur. Komisioni i reformës zgjedhore ka bashkëkryetarin e Partisë Demokratike të zgjedhur prekohësh. Basha tha se Partia Demokratike do të vijojë opozitarizmin, ndërsa apelon si domosdoshmëri miratimin e nismës së saj për vettingun në politikë. Nuk e kap ligjin. Sot në Tiranë është mbajtur asambleja e Partisë Socialiste të Tiranës, ku kreu i bashkisë Erion Veliaj tha se puna e Partisë Socialiste është në sytë të gjithë qytetarëve. Në asamblen e Partisë Socialiste të Tiranës, kryebashkiaku dhe njërës drejtuesi politik i qarkut Erion Veliaj tha se ky vit ka qenë domethënës për Tiranën. Sipas tij, progresi i Tiranës dhe i Shqipërisë lidhet me Partinë Socialiste, ndërsa e djatha sipas tij është sinifikim i regresit. U shikoi skenat në parlament të djegjes parlamentit edhe atyre flakadanve, nuk mund tjetë më drastike diferenca me grupit që përmendon si do të atëshoj Shqipërinë më lartë dhe grupit që ndronë se si mund të akthej Shqipërinë më pas. Edhe besoj që konsensusi universal në vëndin ton është që të atëshojmë vëndin për para. Në fjallën e ti, Kryeministri Edi Rama cilësoi absurd pezullimin nga gjykata kushtetuese të ligjit për punën e detyruar të mjekëve të rinj. Rama tha se nuk është shkelur asnjë drejt kushtetuese. Unë nuk i diskutoj vendimet e gjykatave, se smerë me diskutimin e vendimet e gjykatave, po dhe pezullimi që i bërë gjykata kushtetuese. Kërkesës absurde, ta hedhur poshtë të gjë, është absurd. Por fakti është që as nuk është shkel në një drejt kushtetuese, as nuk është vënë në një diskutim. Dhe këtë sistem, ne do të zgjerojmë që të jemi shumë qartë. Sa e të konstrukturave të Partisë Socialiste, Rama tha se ka vend për riorganizim të antarve të asambles që mbajnë edhe pozicionet e larta drejtuese. Media publike italiane RAI bëri hon samitit të diasporës që u mbajtë në Tiranë, ku morën pjesë edhe përfaqësues të medias italiane dhe kryebashkiak të komunave arbëresh. Samiti ishte një mundësi për të promovuar vlerat e komunitetit arbëresh në Itali, ndërkohë që dy televizionet publike, shqiptare dhe italiane, u angazhuan të promovojnë kulturën dhe historinë e arbëreshëve. Mediat italiane kanë bërë hon samitit të diasporës që u mbajt në Shqipëri, ku përfaqësues të Komitetit Arbëresh në Itali thanë se do të bashkëpunojnë me shtetin shqiptar për të ruajtur gjuhën, identitetin dhe kulturën. Ata shpalosën dhe disa projekte të cilat priten të realizohen në të ardhmen. Kryebashkiaku i San Demetrio Corones dhe komisioneri Fondacionit Arbëria Ernesto Madeo ishin në samit së bashku me drejtorin e RAI Calabria Massimo Fedele, ndërsa në një intervistë për Radio Televizionin Shqiptar, komisioneri Fondacionit tregoi më tepër për këto projekte ku vendosi theksin jo vetëm te historia, turizmi, por edhe te projektet ekonomike për të mundësuar që të rinjt të mos largohen nga toka e tyre dhe për të mbajtur gjallë gjuhën dhe ku shkollat të mund të rimbushen. Ne sollëm projektet tona dhe patëm mundësi që t'i shpalosim dhe kemi kuptuar që ka hapësira që mund të krijojmë projekte dhe që ka elemente përbashkët mes Shqipërisë dhe Arbërisë. Në vizitën e tij në Kalabri të zhvilluar disa javë më parë, presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj dekoroi RAI Kalabrian me titullin Gjergj Kastrios Skënderbeu për kontributin ndaj arbëreshëve dhe ruajtjes së gjuhës. Për këtë do të ndihmojë edhe Radiotelevizioni Shqiptar. Akademia e Shkencave në një forum kushtuar turizmit të qëndrueshëm dha disa alternativa për të kontribuar ecurim pozitive të këtij sektori. Zhvillimi i një turizmi të qëndrueshëm që Shqipëria të jetë lider e rajonit në vitin 2030 dhe sfida që sjell në edukimin cilësor ishin temë kryesore diskutimeve të forumit organizuar nga Akademia e Shkencave. Duhet investuar më shumë në rritjen e kapaciteteve njerëzore, të cilat do të kontribuojnë në një turizëm cilësor të qëndrueshëm, theksoi profesora Nasa Sangjeli. Ndërkohë që për Klodiana Gorica në vitet e fundit, politikat e ndërmarra nga qeverisja qendrore dhe vendore për zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit kanë dhënë efekte pozitive, por sërish ajo shpreh disa kritika për të cila duhet punuar në të ardhmen. Turizmi që ndryshë realizohet në praktikë dhe nga ana tjetër kemi shumë pak edhe më pak tregues asnjëherë, po të matur ndikimin e tyre në efektet ekonomike që kanë, është mirë që të kemi vëmendje më shumë ke sa më shumë raste konkrete.
për të mbështetur më shumë keturisë gjelbër se sa ekoturizmi. Është shumë e rëndësishme të përcaktohen konceptet e kapacitetit mbajtëse. Përmes turizmit të qëndrueshëm ekziston një mundësi për të shpërndarë një mirëqenie sociale në të gjithë territorin e vetëm. Sfida që presin sektorin e turizmit sipas studimit të Akademisë së Shkencave janë rritja e kapaciteteve të shërbimit, unifikimi i diplomave, ndryshimet e shpejta të industrisë dhe përparimit teknologjik. Shoqata Pro Export Albania ka ripërsëritur kërkesën për marrjen e masave nga institucionet shtetërore pasi sektori po kalon një situatë alarmante. Përfaqësues se sektorit të manufakturës që përbëjnë rreth 35% të eksporteve made in Albania, që prej marsit të këtij viti deklarojnë se janë në vështirësi, duke u shprehur se për tash kaqet kryesore janë mbi çmimi i legut dhe indiferenca institucioneve. Kryetari i shoqatës Pro Export Albania, që përfaqëson 840 biznese vendase me 75.000 të punësuar, deklaroi se humbjet janë rreth 9 milion euro në muaj. Është shkaku i kursit të këmbimit që kemi folur shumë herë, por patjetër është edhe nga mos të themi interesimi ose mos preokupimi nga ana e qeverisë. Humbja është rreth 9 milion euro në muaj. Është thjesht një rënje për politikat e gabuara që bën qeveria dhe Banka e Shqipërisë. Kështu që në qoftë se ne kemi këtë rënje, atëherë ne duhet të kompensohemi. Ndërkohë që të pyetur se cilët do të jenë hapat nëse nuk arrijnë të marrin një përgjigje nga institucionet për t'i mbështetur, ata deklarojnë se mund edhe të largohen nga vendi për të filluar biznesin në një vend tjetër. Janë rreth 50 vende pune në ditë që po humbasin. Në një farë mënyrë edhe biznesi patjetër po orientohet drejt të themi mbylljes patjetër të linjeve prodhuese, por nga ana tjetër po orientohet se e ka nisur këtu nga zero mund ta fillojë edhe nga një vend tjetër që të ofron mundësinë për të investuar, të ofron mundësinë të mbështet për të bërë biznes dhe të lënë të qetë të bësh biznes. Në letrën dërguar të gjithë institucioneve, Pro Export Albania kërkon vazhdimin e dialogut për zgjidhjen e situatës dhe vendosjen e paketës manufaktur, e cila do të mundësonte orientimin e kalimin e sektorit në prodhues konkret. Mbi 20 ton trangu janë kthyer nga Gjermania në Shqipëri për shkak të prezencës së oksamilit, një pesticid ndaluar në vendet e Bashkimit Evropian. Perimet në lushnjë shkelin sërish standardet e bashkimit Europian, një tjetër ngarkes prej 20 ton trangush janë kthyer nga Gjermania e më pas janë blokuar nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Kjo sasi trangush ka rezultuar me përmbajtje oksamili, një pesticid i ndaluar edhe në vendin ton. Kjo është ndaluar në vend në fund të majt, në saktë në Shqipëri është ndaluar 3 muaj më vonë në fund shtatorit. Kastraveci është blerë në fund datën 31/1 në dorë, 31 tetor dhe 1 nëndor, edhe është eksportuar në datën 2. Nuk e dim që ishte lejuar, nuk ishte e lejushme nga Komiteti Evropian. Kjo. Do thotë që shteti këtë e ka lejuar përderisa ai e ka regjistruar, edhe e ka dhanur, nuk e di se kush. Edhe e shpërndan në performancë. Un kam 10 dylim sera vet. Un s'di që është e lejuar apo e pa lejuar. Ne shkojmë tek pikat që farmacitë bujqësore, marrim. Farmacitë bujqësore po e falimentojnë bujqësinë. Sasia e bllokuar është thënë se do të groposet, por për prodhuesit mbetet e paqartë se cilat janë pesticidet që duhen përdorur për rritjen e perimeve. Kemi këtë laboratorin këtu në institutin këtu në Lushnjë dhe ky bën sa gjëra, por nuk bën asgjë fare për mendimin tim, sa i thot vetëm po jo. Po jo sipas standardit shqiptar, jo sipas BE-s. Kjo nuk është hera e parë që ngarkesat ndalohen në vende të bllokut apo që bllokohen edhe për tregun e vendit. Eulex ka dërguar një ekip me 6 këshilltar policor në stacionet e policisë në 4 komunat në veri të Kosovës. Misioni Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë, Eulex, ka dërguar një ekip të specializuar me 6 këshilltar policor në stacionet e policisë në veri të Kosovës, të cilët do të këshillojnë forcat e zbatimit të ligjit për sa i përket përmbushjes sa më të mirë të detyrimeve të tyre në situata të parandalimit dhe luftimit të krimit, si dhe të garantimit të sigurisë, duke monitoruar gjithashtu përmbushjen e detyrimeve të policisë në drejtim të respektimit të drejtave të njerëzit. Ky ekip do të qëndrojë në veri fillimisht për një periudhë 2 muajore, por ekziston mundësia për shtyrën e këtij afati derisa misioni BE-s të jetë i bindur se ka krijuar një kapacitet afatgjat këshillues policor në veri.
Që nga fundi muajit maj të këtij viti, situata ka qenë tensionuar në katër komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës, pasi serbët lokal kundërshtojnë kryetarët e rinj shqiptar të komunave që dolën nga zgjedhjet e prillit, të cilat u bojkotua nga serbët. Tensionet arritën kulmin kur policia e Kosovës u sulmua nga një grup i armatosur serbësh në fshatin Banjs të Zveçanit në veri të vendit, ku si pasoi mbeti i vrarë oficeri policisë Afrim Bunjaku. Organizata terroriste Hamas ka liruar 13 pengje izraelit dhe 12 tajlandez, ndërkohë që pritet të lirohen dhe të burgosurit palestinez nga Izraeli. Organizata e Hamasit ka liruar grupin e parë të pengjeve bazuar në marrëveshjen e armpushimit që hyri në fuqi këtë të premte. Në grupin e pengjeve të liruar bën pjesë 13 izraelit që u mbajtën në rripin e Gazës për pothuajse 7 javë nga Hamas, grupi i shpallur organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Po ashtu ata liruan edhe 12 shtetas tajlandez të cilët nuk kanë të bënë me marrëveshjen e arritur me Izraelin. Ndërkohë, edhe Tel Avivi pritet të lirojë këtë mbrëmje 39 të burgosur palestinez, kryesisht fëmijë. Ndërprerja e luftimeve më herët gjatë ditës ka ofruar një farë lehtësimi për banorët e Gazës, të cilët janë përballur me bombardime të pareshtura izraelite prej javësh, si edhe familjet në Izrael të cilat friksohen për fatin e të dashurve të tyre, të marrë peng gjatë sulmit të shtatetorit nga Hamasi. Sipas marrëveshjes, Izraeli do të liroj 3 palestinez nga burgjet për çdo peng të liruar nga Hamasi. Lirimi i pengjeve nga Hamas do të bëhet në faza gjatë 4 ditëve të ardhshme. Marrëveshja për armpushim dhe lirimin e pengjeve e të burgosurve u arrit ditë më parë pas javësh negociata të tensionuara indirekte, teksa Katari, Shtetet e Bashkuara dhe Egjipti shërbyen si ndërmjetës. Dërroni jetë në moshën 73 vjeçare, mjeshtri i madhi humorit Zevdeda. Aktori prej kohësh vuante nga një sëmundje rënë, ndërsa lajmin e bëri të ditur djali i tij Julian Deda. Aje, mori femën e pjekun. Un po vik nga toke djegun. Pranej plaget, një shero, e forti mu me dashtëno. Është ndarë sot nga jeta në moshën 73 vjeçare aktori Zevdeda, një prej figurave më të dashura dhe të nderuara të humorit shqiptar. Lajmi i trisht është konfirmuar nga vetë djali i tij, i cili ka bërë të ditur se babai i tij ndroi jetë pasi prej kohësh përballej me një sëmundje të rëndë. Zevdeda lindi në qytetin e Shkodrës më 27 korrik 1950. Ai jeni si karrierën e tij në moshë të re pranë teatrit Migjeni. Me një karrierë të jashtëzakonshme që zgjati më shumë se 40 vite, Deda bëri emër me performancat e tij të jashtëzakonshme në skenë dhe kontribuoi ndjeshëm në zhvillimin e humorit shqiptar. Unë tani nuk jam Meloni, tani jam shoku Loni. Humbja e Zevdedës shënon një kapitull të mbyllur në historinë e arteve performative në Shqipëri. Deda ishte një prej komedianëve më të mirë të vendit, i cilësuar edhe si Charlie Chaplin i Shqipërisë. Depra dhe kujtimi i Zevdedës do të mbeten të pavdekshme në zemrat dhe mendjet e shumë shqiptarëve që u rritën dhe u frymzuan nga ai. Për shëndetin. Edhe një çorë ata pili vetëm. Thosë po vinet, mos thoni kush kush më dëgon, smila hiç. Po zoti po. Piktori i mirënjohur dhe mjeshtri i madh Lidon Aliti ka dhuruar 50 akuarel presidencës së vendit, një premtim i mbajtur nga piktori. 50 akuarelet janë realizuar si fryt i frymëzimit nga vizitat që artisti ka bërë në vizet e Shqipërisë. Qytete plot jetë, natyrë e gjallë, tablo të realizuara mjeshtërisht nga piktori i mirënjohur Helidon Aliti, tashmë do të kenë një shtëpi të re, godinën e presidencës. 50 akuarele të cilat janë realizuar si fryt i frymëzimit nga vizitat që artisti ka bërë në përviset e Shqipërisë, ishin buqeta që artisti dhuroi këtë përvjetor të 111 të shpalljes së pavarësisë presidentit të Republikës së Shqipërisë, Bajram Begajt. Vendosëm të bënim këtë ekspozitë së bashku, pas një udhëtimi që kanë bërë që nga viti 2014 në të gjitha zonë dhe Shqipëris, duke pikturuar Shqiprin, dhe në fakt ja ku jemi 50 akurele, 50 akurele nga Shqipëria, po thuj se nga të gjitha trevat dhe zonat, i dhurohen këti institucionit mrekullueshëm, që në fakt krijon një stabilitet jashtëzakonshëm dhe hap dyert artit. Dhe arti ka kaq shumë nevoj, si që unë e them shpesh, është një ngrenazh që ka kaq shumë nevoj për një pik vaj dhe i funksionon vetë. Dhe kjo po ndodhë në fakt në këte institucion, tashmë kaq prestigjos që i hap dyert. I lumtur për këtë nisme personale të piktorit, Bega i ndër të tjera shprehu se arti duhet të ketë të njëjtën zëshmëri si kurse në kryeqytet, po ashtu edhe në vendet rurale. Një është i hapur për ekspozita, por do të gjykoja që ekspozita të tila të lëvizshme mund të bëhen edhe në qytetet të tjera, sepse
nuk duhet ta shohim vetëm Tiranën si kryeqendër të artit, por edhe qytetet e tjera meritojnë të kenë vëmendjen tonë. Në çeljen e ekspozitës Shqipëria Ime ishin të pranishëm një serë personalitetesh dhe ambasadorësh të vendeve të ndryshme në Tiranë. Tu kemi mbritur në fund, faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.